Lulishtja që inauguroi pak ditë më parë ka mangut një bust, pikrisht atë të Vaso Kadis, emrin e të cilit kjo hapësirë publike mban. Bashkia Shkodër ka bërë heqjen e tij, ndonse për këtë nuk ka një vendim të Këshillit Bashkiak. Veprimi në fjalë nuk është pritur as pak mirë nga drejtuesit e shoqatës së veteranëve të luftës antifashiste nacional shërimtare. Ata kërkojnë rikthimin e tij të menjëhershëm, pasi kjo figurë simbolizon të rëndët në një prej demonstratave të përgjakshme. Ky veprim është kryer gjatë kohës që Lulishta ka kënë rekonstruksion. U interesu me pranëtarëve të Këshillit Bashkiak, a ka një vendim të tillë të marrën nga bashkia, me kënë se kjo është një objekt i inventarizumun, dëshmi edhe kujtes e historis dhe memorjes të qytetit ton edhe të popullit ton. Është një objekt kulturor. Njëkohësisht, thash edhe herë, është dëshmi e historis ton. Është largu me vinç. Edhe ky veprim nuk është bërë pa dijenin në autoritetet. Edhe ne do të drejtohen autoriteteve për këtë punë, për me gjetë ku është memoriali, edhe për me rivendos në vendin e vetë. Lazane sjell në vëmendjen e pushtetit vendor se po shkatron historinë e Shkodrës dhe po lënë harres figurat më të sfikatura, duke ju referuar kështu edhe shkatrimit të disa shtëpive, si ajo e Luigj Gurakuqit apo Migjenit. Kjo ka filluar me shtëpinë e Luigj Gurakuqit, nër figurat ma të nërume dhe ma të vlerësume të historisë tonë kombëtare. Ju shkatru shtëpia aty. Sot Shkodra nuk ka dëshmi historike të kësaj figurët. Na kena shkatru shpinë e Migjenit, shkrimtarit më të madh. Burhan Bushati ishte pjesëmarrës në demonstrat, në të cilën mbeti vrar Vaso Kadia. Demonstrata mori aqë shkoftë madhë, se a bashku në aqë kalabrek, sa që i ranë gjiro në përpijatës, tu në dunën për para, fashistët italianë, o më mirë me thanë, policia dhe ushtria, unë jam ndinjën për atësysë se ne djerë pare i vjetët kina folë të për këta demonstratë, kanë folë unë, kanë folë shokë tjerë dhe vazhdimisht e kina përkujtu për çdo vit këtë dëshmor të parë, mund të themi të luftës sa një përshqinë asë më danë rrethën i Shkodrës. Gjatë demonstratës, kumbiti dëshmor Vaso Kadia u përgjaka 26 të tjerë, mes të cilve rreth 12 gra dhe vajza mbeten plagosur. Sot kësa historie, jo shtequr edhe i vetmi kujtimi mbetur, busti dëshmorit.